Çfarë ndodhë së në të njësë a duke të se është një problematikë që hasin vazhdimisht? Ajo është problematike përdiqme, mu më dalin përdiqë për para, a e kam farik unë nuk e di, po në është të qirëve së të urëm, po mu është një qeni parë, kur mora malorën kërru ka kalmete, pa dhe ke klupi ullin atë, ratë, më shikëj, kur erë dhe më rao mu, këtu malorën kam që me bishilej për dorën, ke ullë dhe kalmetit, edhe më kapi, më gjithë më rao makinë, më kapi dhe hiku dhe reshi, më shash, e pa, problematika, janë shenë për ditë to, tu janë shenë për ditë. Ju me ndullë me parë? Mu po, më kanë harë dhe i herë, i dhe i ditë, sëtë është e dita herë, që më kanë harë. Keni frikë, dilni? Po frikë të shi shenjen ato, frikë i kamën, po nuk kam shku me nga së mua ta unë. A fshini vazhdimin shenë në rrugë, apo vesh në një vendi? Jo, në një vend rrejnë që në afer klupë, i ushqenjë ato klupë, diku i ushqenjë ato, sa rrejnë ato, ato i ushqenjë. Po në për qytet ke pa herë? Kam pa edhe në për qytet, po nuk më janë torë. Kë labidojës kënë erbeu, të herë në parë ku më kanë harë që ata. Ishte tu një ribusë, një 400 qenë, më thanë si kanë përru për i kuksit, ku dionë. Vini të shujnë këtu me fugona. Problem janë bërë se dy ankesa kam bërë në bashkinë e lezhës, të institucionit që i takon për më mbarë me qenë, dhe njërë absolute edhe në shpitë tonë nuk mund him për i qenëve. Plus që ndot ambientin gjithë qytetit, edhe aty ku hi unë, e është bërë prezent dysa herë, ka nërë ata pjesa, dhe më thonë që merën me këtë punë, me punë dhe qenëve janë veterinerë, ka nërë kanë bëjë takim fizik me mu, edhe absolutisht asë i dhej masë nuk është marë. E para, e dyta, kur dy herë shkon bashkit lesë ankosh për një halë të tilë, që qenë të natën, nuk të lënë asë për fjetë gjokë, unë jam një pensionist, oba. Unë du me jetu, jetën që që duhet mërenë qëtësin teme. Ata banorë që janë aty pritojnë me helë, bile boni mirë marë si të lizorë mi pa, i hedhin me të rinat nga kati katërt, dhe qenë mësohen se qeni qenë quët, mësohet, a kusht i hedhin ushqim, aty e afrotej. Unë i bëjthire bashkisë e lezë, dy kërkesa që i kam ba, u lutëm shumë, hajdeni në hishni qënë se nësë për në lënë në fjetë asmenej në shpitë tonë, dhe për në ndosin ambientin. Unë të thamë që Bashkia Lezhës ka institucionin e vetë, pjesën e vetë, që mund të merret me këta, mund, jo, për vakcina, së është problem, se ata po i turë njerës dhe rrugës, ata po ha njerës rrugës, unë i kam pa vetë, jam turë vetë, të bërtit, po nuk lejon më vla. Nuk të johë që thot në partet sa zanguri, ku që nga që merët me këta kafsh. Në lejën, sa zanguri të vinë t'i marin. Unë kam një propozim. Këta që kanë, janë dashamirës qende, këta që dunë kafshet, jam shumë dakord, t'i majnë kafsh, po të vinë bashki, në të registrume, t'i majnë ati në shpitë ty, në ati mërenë, sa të dojnë me hangër, me pi, përdoret, me qesë, me vedi, si gjithë bota. Në qëse njënë të hinë Europë, po Europa nuk bëhet të helmë me të rina, Europa nuk bëhet me qenj, Europa bëhet që të lagonë qenjë, e të vinë ato të rritë tonë që të ponion që Shqipëria.
foto. Ai bën një mikë. Jon dakord? Nuk kam më shenjë mall më më kam këtu. Edhe Ja, më vjen. A do dam fikë? Po, më vjen.